بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى الجميع الأنبياء الله والمرسلين ما يمرنا الله تجيد مشيش مشير بلاتي فلن دريمت متسين شرطة يمبر الله ونمانضروا Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij pastër, mbi shoqëtinë e zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit e profetët e Allahut. Të dashur vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithë dhe përshëndetin e bukur islame. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, bekimet, mirësitë dhe mëshira e Allahut qofshin mbi ju. Është transmetuar nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali se ka thënë: Inna al-Husayn misbah al-huda wa safinat al-najat. Husayni është fener ullëzimi dhe anije shpëtimi. Po ashtu është transmetuar se profeti Muhammed sallallahu alaihi wa ali ka thënë: Me të vërtet vrasja e Husaynit është një nxehtësi në zemrat e besimtarve e cila kurrë nuk ftohet. Jemi në fundin e dhjetëdicit të muajit të shetë të Muharremit. Dhe për sot kam përzgjedhur të flas rreth temës çfarë është dita e Ashuras dhe çfarë mësojmë prej saj. Kjo ditë, dita e Ashura, që do të thotë është dita e 10 e muajit Muharrem. Kjo dit është një dit e dhimshme në islam dhe dita më e madhe në historinë e botës. Në këtë dit u krye masakra e rrept me të cilën nuk kanë gjashmëri në histori. Kjo është dita më e përgjakshme dhe më e lënduara në islam dhe për muslimanët. Kjo dit i lotoj syt dhe do t'i lotoj në çdo kohë. Po ashtu, dita Ashuras ka djegur zemrat me zjarrin e pashuar të hidhërimit. Në këtë dit ripërtërihet hidhërimi i ehli bejtit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa alihi dhe hidhërimet e të gjithë atyre që mbajnë në zemrat e tyre dashurinë për profetin dhe për ehlibejtin e tij të pastër. Ashuraja, apo dita Ashuras, është frymëzim i përhershëm, është motiv i fuqishëm për muslimanët dhe për marrë njërësit. Ashuraja është revolucioni i fuqishëm shpirtëror, edukativ, social dhe politik. Ashuraja është mësim për të shkuarën, meditim dhe veprim për të sotmen dhe planifikim për të ardhmen. Ashuraja është britma e të drejtës dhe e lirisë. Ashuraja është shkolla e flijimit dhe e sakrificës. Ashuraja është lëvizja për hir të Allahut në rrugën e Allahut, e cila do të vazhdoj brez pas brezi deri në fundin e kësaj jetë. Ashuraja është triumfi i gjakut mbi shpatë. Imam Husajni, paqja qof mbi të, nuk ishte thjesht një person që mund thuhet Husajni, i biri Aliut, i biri Fatimes, njëpi të dërguarit Allahut. Imam Husajni ishte vijë, emblem
dhe pishtar ullzimi. Ashuraja e vërtet është të ndryshosh zemrën tënde, të pastrosh zemrën tënde dhe të mbushësh atë me besim dhe me bindje ndaj Allahut të Madhëruar. Dashurin për Imam Husejnin alayhis salam ta vendosim në zemrat tona për të shporur urrejtje, armiqësi që mund të gjendet pa në zemrat tona. Ashuraja është e mbushur me mësime të shumta. Dhe këto mësime vlejnë jo vetëm për ne muslimanët, por për të gjithë njerëzit. Sepse ndodhia e Ashuras nuk është një ndodhi kalimtare, nuk është një ndodhi që mund të harrohet, nuk është ndodhi që mund të neglizhohet, por ajo pra është një ndodhi e mbushur plot e për plot mësime, porosi, këshilla, për të gjithë njerëzit. Dhe për atyre mësimeve që na mëson Ashuraja janë. Mësimi i parë, Ashuraja na mëson që të mos gjujzohemi para poshtrimit dhe në përkambjes. Imam Huseini, paqja qoftë mbi të, ka thënë, i largët është për ne poshtrimi. Besimtari i devotshëm, besimtari i vërtet, kur nuk duhet të gjunjëzohet, por gjithmonë duhet të qëndroj i fort para çdo lloj sfide, para çdo lloj stuhije me të cilën pra që ai mund të përballet. Është i largët poshtrimi pra për besimtarët. Mësimi i dytë, Ashuraja na mëson lirinë dhe krenarinë. Imam Huseini, paqja qoftë mbi të, ju drejtua ushtrisë barbare të Jezidit dhe u tha atyre, o shia pasuesit e familjes së Ebu Sufjanit, nëse nuk keni fe, jini të lirë në dynjan tuaj. A nëse nuk besoni në fe, jini të lirë, jo sklever. Sklever të pushtetit, të pushtetarve apo të pasurisë. Por jetoni të lirë. Si thot Imam Aliu alayhis salam në një thënie, la takun abdan li ghayrik, laqad khalaqaka Allahu hurra. Mos u bëj rob as kujt për krijesave, sepse Allahu të ka krijuar të lirë. Dhe këtë na e mëson pra Ashuraja. Ashuraja na e mëson pra krenarin, të jemi krenar në jetën tonë. Mësimi i tretë, Ashuraja na e mëson se martirizimi dhe sakrifica në rrugën e Allahut janë lumturia e vërtet. Dhe për këtë, imami i dashur prisi të gjithë dëshmorëve. Imam Husejn a.s. ka thënë, unë nuk e shoh vdekjen veç se lumturi. Mësimi i katërt, Ashuraja në mësën se e drejta triumfon në çdo situatë dhe në çdo rrethant.
sa do që të mundohen dashakejsit të ambulojnë të drejtën, të ambulojnë të vërtetën, por e drejta dhe e vërteta gjithmonë janë triumfuese. Nuk mund të mbulohet djeli me shosh. Në ajetin 81 të surës Isra, Allahu i madhruar thot, thuaj, e vërteta erdhi, ndërsa e pavërteta u shkatrua, sigurisht e pavërteta është e paracaktuar të zhduket. A vërtet, e pavërteta pa gjithmonë është e zhdukshme, nuk është e qëndrueshme. Gënjeshtra i ka këmbë të shkurtra. Imam Huseni, paqja qoftë mbi të, u ngrit. Bëri revolucion, sepse e drejta nuk po zbatohej dhe e pa drejta ishte e përhapur në mesin e muslimanëve në atë kohë. Imam Huseni ka thënë, a nuk po e shikoni të drejtën që nuk po zbatohet dhe të kotën që nuk po ndalohet prej saj? Ky është edhe realiteti ynë sot. Edhe sot në këto ditë, shikojmë që e drejta nuk zbatohet, ndërsa e kota, e pa drejta, nuk ndalohet prej saj. Mësimi i 5, Ashuraja në mëson se porta e pendimit është gjithmonë e hapur deri në momentin e fundit. Kjo u duk në sjelljen e Imam Husejnit me Hurr ibn Jezid ar-Rijahi, i cili në fillim e pengoi karvanin e Imam Husejnit. Mirë po, më pas, a i pra u pendua dhe ju bashkua Imam Huseini tha në karvanin e tinu dhe u martirizua. Së gjashti, Ashuraja në mëson besnikrin. Sigurisht që këtë e mësojmë nga besnikria e Imam Huseinit ndaj mesajit të gjyshit të vetë Profetit Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gjithashtu, besnikrin në ditën e Ashuras e mësojmë edhe nga shokët e tij në fushën e Kerbelas. Imam Huseini, paqja qoftë mbi të, ka thënë për shokët e tij, unë nuk kam parë më besnik se shokët e tij. Në natën e ditës së 10, Imam Huseini a.s. i mblodhi të gjithë shokët e tij dhe u tha që ata më duan mua, duan kokën time, prandaj tani që është natë, shpërndahuni dhe largohuni. Por ata i thanë, mos e thanë Zotit që ne të jetojmë pas teje, o imami ynë. Dhe kjo është për besnikria e vërtet. Shkrimtari dhe mendimtari Kristian Gjorgj Gjordak ka thënë, kur Jezidi përgatiti pra ushtrin e ti për të vrarë Imam Huseinin, ushtarët e ti thonin sa para na jep. Kurse ndjekësit e Huseini thot, i thanë Imam Huseinit, edhe si kur të vritemi 70 herë dhe të ringjallemi dhe ne përsëri do të luftojmë me ty, thamë. Pra kjo është ajo besnikria e vërtet që mësojmë pra nga Ashuraja. Mësimi i 7, Ashuraja na mëson rëndësinë të urdhëruarit në të mirë dhe të ndaluarit nga e keqja. Dhe kjo është një detyrë e çdo besimtari, e çdo muslimani, që të urdhërojë në të mirë dhe të ndalojë nga e keqja. Thelbi
i revolucionit e Imam Hysenit a.s. pra ishte edhe ky, pra të urdhëroj në të mirë dhe të ndaloj nga e keqja. Imam Hyseni ka thënë, unë nuk kam dal asi mos mirë njohës, asi arrogant, asi shkatërues, dhe as për të bërë pa drejtësi. Unë kam dal pra për të bërë revolucion, për të kërkuar reformim, ndreqje në ummetin e gjyshit tim, profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi, për të urdhëruar në të mira dhe për të ndaluar nga e keqja. Nëse ne do të zbatonim këtë obligim, këtë detyrë për të urdhëruar në të mira dhe të ndaluar nga e keqja, nuk do t'i shohë, nuk do t'i shihnim sot të këqijat e përhapura në mesin tonë, në mesin e shoqërisë. Të këqija të cilat kanë arritur deri në bërthamën e shoqërisë, që është familja. Nëse ne nuk veprojmë, atëherë të këqija do të na mulojnë akoma më keq. Akoma më shumë. Nëse nuk ndalojmë atë këqija, nëse nuk urdhrojmë që të bëhen vetëm e vetëm vepra të mira. Mësimi i tetë, Ashuraja na mëson rëndësinë e pjesëmarrjes së femrës në kryengritje. Kjo kuptohet më së miri në rolin e zonjës madhe Zejneb, e bija e Imam Aliut alayhis salam, dhe femrat të tjera të fisit Hashimit, të cilat ja çorën maskën Jezidit dhe zgjuan ummetin Islam nga gjumi i thellë i shkujdesjes në të cilin pra kishin rënë. Zonja Zejneb alayha salam ishte zëri i Imam Husejnit në pallatin e Jezidit të mallkuar. Është hyrja e saj historike që mbajti pra përballë Jezidit. Dhe ndërto ajo i tha atij: O Jezid, përpiqu me sa të mundesh dhe intrigo sa të duash. Betohem në Allahun se ti kur nuk do ta fshish përmendjen tonë. Të vërtetën, ka thënë e bija e mamaliut pasoja e madhe Zejneb, përmendja tyre vazhdon dhe do të vazhdoj, edhe pse dinastia e me vite, armit e hlibetit, janë munduar dhe mundohen, duke përdorë të gjitha mjetet, për të ndaluar, për të penguar, për mendin e tyre, apo për të njëllosur, për të baltosur, për mendin e tyre, por, për sëri pra, për mendja e hlibetit, për mendja e masakrës e Kerbelas, vazhdoj, vazhdon dhe do të vazhdoj. Ashtu si vazhdon pra edhe në Trojës Shqiptare, që Allahu i shpërblef të gjithë ata të cilët e mbajnë të gjallë emrin e Imam Hysenit dhe të masakrës e Kerbelas edhe në Trojët Shqiptare. Mësimi i nëndë, Ashuraja na mëson që ta kundërshtojmë padrejtësinë dhe të padrejtët dhe kur të mos jemi në anën e tyre. Sepse Allahu i madhruar në Kur'anin e Shenjtë na thot, na urdhëron, të pikrisht për në surën Hud në jetin 113, ku thot, Vëla tërkanu i lëllëdhina dhëllëmu, fa të mësëkumu në narë. Dhe mos anoni nga ata që bëjmë pa drejtësi, sepse për ndryshet do t'ju përsëlloj zjarri. Ju nuk do të keni mbrojtës tjetë përveç Allahut dhe nuk do të ndihmoni, sepse ata të pa drejtë që ju ndihmoni, ata nuk janë në gjendje të ndihmojnë vetat e tyre,
në ditën kur dalë para Allahut madhëruar. Mësimi i 10 dhe i fundit, Ashuraja në mëson se ndihma dhe përkrahja e Allahut është gjithmonë me besimtarët e devotshëm e të sinqert. Revolucioni Imam Husejnit a.s. nisur nga numri luftëtarve, pra ishte humbës, mirëpo ai tronditi themelet e historisë dhe të dinastisë e me vite. Betejë e Imam Husejnit ishte e njëjtë me betejën e Bedrit, në të cilën numri luftëtarë musliman ishte 3 herë më i vogël. Mirëpo, triumfi ishte i muslimanëve në fund, sepse ishte Allahu ai pra që i ndihmoi dhe i përkrahu. Dhe Allahu është gjithmonë pra me besimtarët. Në surën Muhammed sallallahu alaihi wa alihi në ajetin 7, Allahu i madhëruar thotë: Ja ju alladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbitu aqdamakum. O ju që keni besuar, nëse ndihmoni Allahun, pra ndihmoni fenë e tij, e ruani fenë e tij, e përhapni fenë e tij, edhe ai pra Allahu do t'ju ndihmoj dhe do t'ju bëj të qëndroni fort në këmbët tuaj, të palëkundur. Sa do i madh jetë numri i armikut, nëse keni përkrahen Allahut, këmbët nuk lëvizin. Ashuraja e Imam Husejnit, të dashur vëllezër dhe motra, nuk duhet të kufizohet vetëm në anën historike, sepse ajo është revolucion dhe kryengritje që kishte për qëllim ndreqjen dhe reformimin. Për këtë, ajo ka vazhduar për gjatë shekujve dhe do të vazhdoj të përshkroj horizontet e të ardhmes. Për derisa ka Jezida në tokë, do të ketë edhe Husein. Në shdo kohë, në shdo vend. Prandaj pra, ajo thënja e njohu që thuhet, kullu jomin Karbala wa kullu ard, kullu jomin Ashura wa kullu ard Karbala, është do dit, është Ashura dhe është do tokë është Karbala, me kuptimin se aty pra ku ka Jezid do të ketë Husein, aty ku ka padrejtësi gjithmonë pra do të luftohet ajo padrejtësi dhe drejtësia do të vendoset në vend të saj. Nëse do të studiohen të gjitha dimensionet e revolucionit Imam Husejnit a.s., të cilat i gjejmë të mishëruara tek personaliteti i tij, padyshim që Ashuraja do të kuptohet më shumë dhe do të dalë në pah qëllimi i vërtetë të këtij revolucioni të begat. Njeriu është i armik i asaj që nuk e njeh. Ka shumë që nuk e njohin Ashuran dhe e sulmojnë. Një prej mësimeve që mësojmë përsëri në shkollën e Imam Husejnit është njohja me të këqijat e kësaj bote dhe largimi prej tyre. Sipas pikpamjes së dëshmorit të Karbelas për Imam Husejnit a.s., bota i ngjan një shtëpije pa themele, e cila mund të shërbet nga momenti në moment. Sipas Imam Husejnit, jeta, prestigji dhe pozita e njerëzve në këtë jetë janë të përkohshme dhe kalimtare. Prandaj të mos kapemi pas kësaj jetë, të punojmë në këtë jetë për jetën tjetër, për jetën e përtejme, jetën e vërtetën. Në ditën e Ashuras, të dashur vëllezër dhe motra, le t'i japim besën Imam Husejnit, se do t'jemi gjithmonë për krahës të së drejtës dhe të vërtetës, do t'jemi gjithmonë kundërshtues të padrejtës. Do të urdhrojmë në të mira dhe do të ndalojmë nga të këqija dhe do të përkrahim gjithmonë të shtypurit, të privuarit. Në këtë ditë Imam Husejnit alayhis salam, të mos harrojmë edhe vëllezërit e motrat tona
në Palestinën e Përgjaku, në Gaza dhe në Rafah. Të lutemi edhe për ata që Allahu po largoj fatkeqësi. Allahu, insha Allah, i ndihmoft, i përkraht dhe sa më shpejt të vendoset paqa në atë vend. Insha Allah. Wassalamu ala al-Husein, wa ala Ali ibn al-Husein, wa ala Ulad al-Husein, wa ala Ashab al-Husein. Paqa qofdi Husejnin, paqa qofdi Aliun të birën e Husejnin, paqa qofdi fëmijët e Husejnit, paqa qofdi shokët e Husejnit, paqa bekimet, mirësi dhe mëshira Allahut qofshin mbi ju.